Qeveria shqiptare ka hidhur hapin e radhës drejt politikës së re për sigurimin e detyrueshëm të pronave nga ana e qytetarëve shqiptar. Në projektligjin e hedhur së fundmi për konsultim publik për mbrojtjen civile, shteti shqiptar heq nga vetja detyrimin për të përgjigjur për dëmet të shkaktuara nga fatkeqësitë, me argumentin se ky detyrim sjell një barrë të konsiderueshme për buxhetin e shtetit dhe dekurajon sigurimin e pronave nga qytetarët. Për këtë arsye janë bërë ndryshime në nenin 42 të ligjit ekzistues dhe është përdorur termi ndihmë financiare shtetërore, çka ridimensionon përfshirjen e shtetit në lehtësimin e pasojave të fatkeqësive. Në dokument thuhet se kjo ndërhyrje është në të njëjtin kamë me promovimin e sigurimit vullnetar të pronave, si dhe me përpjekjet për krijimin e kuadrit ligjor për sigurimin e detyruar të tyre. Që nga viti i kaluar qeveria po punon për një draft të ri për sigurimin e pronave nga tërmetet, i cili u hodh një herë në konsultim publik dhe për shkak të disa problematikave që mbarte, u vendos të rishikohej sërish. Deri më tani nga Ministria e Financave është bërë me dije se kjo iniciativë do të ndërmerret për shkak se Shqipëria është një vend i rrezikuar nga fatkeqësitë natyrore, por ndërkohë ka një sensibilizim shumë të ulët për sigurimin e pronave, i cili është në nivelin 3%. Sipas detajeve të bëra publike, skema detyrueshme do të përcaktojë një prim bazik të përballueshëm për qytetarët, si dhe parashikohen përjashtime për disa kategori në nevojë. Projekt ligji që pritet të miratohet brenda muajit shtator parashikon krijimin e fondit kombëtar të tërmeteve, i cili do të jetë në pronësi të shtetit dhe do të drejtohet nga Ministri i Financave. Detyrimin për blerjen e policës së sigurimit nga tërmetet, e cila do të ketë kohëzgjatje një vjeçare, do e ketë çdo subjekt që ka në zotërim një banesë, ashtu si edhe subjektet e banesave sociale me qira, përfshirë banesat në proces legalizimi. Vënja në jetë e kësaj skeme do të bëhet në bashkëpunim me kompanitë e sigurimeve. Sipas të dhënave të autoritetit të mbikëqyrjes financiare, sigurimi vullnetar i pasurive të paluajtshme po një rritje vit pas viti. Primet e sigurimit vullnetar gjatë vitit 2023 arritën në rreth 8.917 milion lek, apo 12% më shumë se në vitin 2022.